Në barazim 12-2 është mbyllur sot takimi Ilir Viking Burreli. Lojtarët e Ilir Vikingit që drejtohen nga Fatmir Frashi dhe Ali Muça kanë qenë pranë fitores por pa arritur atë. Ata kanë shënuar të parat, por lojtarët me përvojë të Burrelit kanë arritur ta barazojnë rezultatin 2 herë duke marrë një pikë të vlefshme në kryeqytet. Ilir Viking vazhdon të kryesojë në krye me 13 pikë. Në nën grupin A2, kryesuesja tjetër Besa ka arritur një fitore brenda në kavaj ndaj Alp Petrolit 3-1. Ajo vazhdon të qëndrojë në krye në nën grupin A2 me 13 pikë.